Dhe jam i bindur se sukseset tona të përbashkëta do të vijojnë edhe në të ardhmen. Secila ditë e re sjell mundësi të reja për t'u rritur dhe për të përmbushur kërkesat e konsumatorëve tanë. Por, falë besimit dhe përkrahjes suaj, rruga jonë po vazhdon me sukses dhe jam i bindur se sukseset tona të përbashkëta do të vijojnë edhe në të ardhmen. Një falënderim i veçantë shkon për familjet Gashani, familjen Morina, familjen Hoti, të cilat me durimin dhe mbështetjen e tyre ndër vite kanë qenë shtylla kryesore e përkushtimit tonë. Ne kemi qenë gjithmonë të nuk kemi qenë gjithmonë të përsosur, por forca jonë ka qenë pikërisht mbështetja e familjes. Gjithashtu, falenderoj të gjithë stafin për përkushtimin dhe punën e palodhur, duke ecur së bashku drejt sukseseve tona të përbashkëta. Na priftë e mbara! Një nga arsyet e suksesit të Altrade Market është partneriteti i fortë me liderët e saj, si Argjend Gashani, Avni Hoti, Avdi Morina, të cilët ia shtruan themelet e rritjes dhe zhvillimit të kompanisë. Dhe kjo është vetëm fillimi. Secili ditë e re, secila ditë e re sjell mundësi të reja për t'u rritur dhe për të përmbushur kërkesat e konsumatorëve tanë. Përveç sektorëve të materialeve ndërtimore në Fushë Kosovë dhe këtu në Drenas, Altrade Market është i pranishëm në tre qytete të Kosovës, Prishtinë, Fushë Kosovë dhe Drenas, me marketet që ofrojnë një gamë të gjerë të produkteve për çdo nevojë të familjes suaj. Këtu mund të gjeni gjithçka nga sektori i ushqimeve, higjienës, veshmbathjes, tekstilit, pajisjeve për shtëpi dhe teknologjisë së fundit, si dhe ashtu teknikës së bardhë.